Bravo, Çuna. Ka ardhur momenti i rubrikës së përjashtme Shqipëria pa filtra. Në redaksinë e emisionit BOOM kam bërritur një letër nga 10 vjeçar, i quajtur Daniel, që jeton në fshatin Gegë të Njësisë Administrative Kozare. Letra e Danielit të vogël na ka prekur të gjithëve. Dhe kjo ishte arsyeja që Alketa Çeku u thoi drejt fshatit ku Danieli jeton. Me familjen e ti. Të shohim pak në të shkushte jeton Danieli i vogël 10 vjeçar. Në redaksin e emisionit BOOM kam bërritur kjo letër nga Danieli 10 vjeçar. Përshëndetje, quhem Daniel Hoxha dhe jam në klasën e 4-t. Kam edhe një motër në kopësht. Babain e kam sakat nga krahu të gjuri. Nuk kemi çtë hamë dhe kur flem gjumë, shiu bie brënda. Mami është sëmurë, sa do mundohet të mbledhi barishte për të nxjerë bukën e gojës. Tani nuk ka asfera se nuk është më dimër. Sa do të mbledhim, nuk na dalin as për të ngrënë. Kjo dhomë është vendi ku Danieli së bashku me motrën e tij 5 vjeçare flen gjumë çdo natë. Zemër, a ke frikë të flesh gjumë këtu ti? Po. Dhe natë ishte një si gjarpëri vogël. Gjarpërinj nga bien këtu? Gjarpërinj bjerin që në aqësia ishe lartë atje. Dhe kur bje shiu, ata bjerin, ato pikat e shiu bjerin mbrenda. Këtu bet një peli madhë. Ke frikë këtu ti zemër të flesh gjumë? Po. Nga kush ke frikë? Nga gjarpërinj dhe nga perkat. Ke parë ndonjëherë gjarpërinjosën në park ti? Po. Çfarë ke bërë kur i ke parë? Unë i thash mamin dhe papit, o pa, pash një në park dhe një gjarpërinj dhe papi i mori së furgun dhe i vrati. Papi i mori së furgun dhe i vrati. Që do të pëlqente të kisha? Mamë pëlqente një shtëpi, divanet të rinj edhe rope. Po, televizor shefti? Jo. Pse? Ata na prejnë tritat. Kushti prejnë tritat? Policia elektrike. Cilat janë gjëra që ty të mërzisi më shumë? Për shembull, kur s'kam drita, rikëshu, bejtë dyrat me qiri. Po, kur të rritesh, qëfar ke qëftë bëhesh? Unë kam qëftë bëhem doktor. Njëri u parë që ti do kesh dëshirë të shërosh kur bësh doktor, kush do jetë? Mami dhe babi. Çfarë të mërzit? Kush janë ato që? Mami mërzitin, për shemë, kur më gasmojnë të tjerët. Mami dhe shëgën ti e fukala, mund të largohesh e këtu se ti nuk je i pasër si ne. Kush të thënë të shok të shkollës? Jo shok të shkollës, për këta të lajgjë që losëm. Si që ndoqët është një rast i cilit lë pa fjalë, një rast i rrallë. Dhe ne kemi vërtet shumë të vështirë të komentojmë rastet të tilla, sepse pamjet flasin vetë, flasin sytë e voglushve. Dy fëmi që... Nuk dim që koment të shtojmë këtyre pamjeve, dy voglush që mësojnë me qëri, sepse mungon energjia elektrike, bie një gjarpërinj nga tavani, tha Danieli i vogël, është i detyruar të dalë dhe të mbledh lule së bashku me nënën e ti për të siguruar jetesën. Baba i Danielit e ka të pa mundur të punoj, sepse ka probleme shëndetësore. Sigurisht që e ka shumë të vështirë dhe e përjeton një jashtë zakonisht keq faktin që... Nuk mund të ndihmoj fëmijët e ti, sepse është kryefamiljari. Le të dëgjojmë babain e Danielit. Thank you.
Sa ko keni qeton në këtë kushte? 10 vjet. Gjikoja martuar. Vjen keq vetë për kalamar e përgruar. Vesë me do të asë një. Po pse nuk bëni do të që problemi keni? Dere shpa vla. Po, po, po. Në vendë këtu. Më ka thëmë prapirin. Do 6 milion lekë. Drita keni? Jo. Kam 6 vjetë i kam prerë. Edhe ujnë e rdo një ditë e në. Për të prerë. Thanë nëse pak më për lakër e malet. Lajqik fëmi të kjo vete e shësmorë, vëndë në zemër për vete. I bjetësion e kam gritë 2-3 euro të. Me që përën bani familjen? Ja, me lule, me lullu kuqe, me ferra, kornus e ferra me kosrë, si burë. Unë pashë edhe vëndin ku flinin fëmi dhe ishte e të mëshme. Ja, ngrijemi shëgoj unë natë në husja. Se në gjarpën e gje, e kam patur gjarpën atje, e kam parë, e kam vrarë. Se ipin në përmur, ipin në qatje, bjën mërdhe. Qunë i di kare në gjarpimi të e këtu. Do tjetë fëmija ime, këta dhe fëmijët e mi, t'jenë si njerëzit e tjerë. Ku vjenë aty, këtë dritat, bëjnë dhe tyrat. Vete në dyqanë, marqiri me të shnore dhe. Ku shesë në lulla me të keqë, vete ja qoj. Qa dhe, pa mundu dhe mjellin, kom shirë me këtë. Me çfarë i nxjerrni shpenzimet për të mbajtur fëmijët? Me lule. Me këtë dhinë u jap kalamajve në gotë qumësht. Çfarë lulesh mblidhje? Ferra mblidhim, po. Çfarë i mbahet ferrës? Gjethja. Gjethja. E korr me kostër. Uh-huh. E le të thahet, pastaj e rref atë, mirë i gjethet mërdheta, i merr në çarçaf i bie në shtëpi. Dhe sa e shit 1 kg gjethe? 400 lek. Vjetra? Sa mund të nxjerrësh në muaj për të mbajtur familjen? 30-35, unë si femër. Sa për i bidon vaj, për i kile sheqer. Të tëra të rregullohen me mrapa, po shpitun si bedo. Për i 100 vjetë si bedo. Dhoma ku flenë fëmijet, ka shumë gjarpërinj. Si ne në ngrihem her pasere i kontrolloj, se ka merak. E tham edhe pak më parë që këto janë raste që na prekin pa fund dhe fjalët... Kemi të vështirë të gjejmë dhe fjalët, çdo të premte që sjellim rast të tillë. Është vërtet shumë e vështirë edhe për ne. Por pamjet flasin vetë, dëgjuam voglushët, dëgjuam babain e Danielit, apeli ynë shkon për të gjithë shqiptarët që kanë mundësi të ndihmojnë këtë familje. Ti gjejmë një streh të re Danielit 10 vjeçar dhe familjes së tij që të kenë mundësi të jetoj në kushte normale, mos të jenë mes gjarprinve. Ju lutem, bëni diçka që t'ja përmirësojmë jetën kësaj familjeje. Bëni për Danielin e vogël 10 vjeçar. Me shpresën se dhe lotët e tina kanë prekur pa mas, ndaj nuk kemi që të themi tjetër, verse të kërkojmë ndihmën e gjithë shqiptarve. Jam e bindur që nuk do të mungojë edhe këtë radhë ndihma juaj. Ju mund të shkruani në numrin e telefonit të redaksisë së BOOM 069 600 0002. Gazetarët e emisionit investigativ BOOM do të jenë aty për ju, për t'ju përgjigjur të gjithë atyre që do të shkruajnë për të ndihmuar Danielin e vogël. Pa diskutim, ne do të publikojmë në rrjetet tona sociale, në faqen zyrtare të radiotelevizionit Ora, në Facebook edhe në Instagram, gjithashtu edhe në faqen zyrtare të emisionit BOOM, një përmbledhje me rastin e Danielit të vogël. Historisë të Danielit. Nëse nuk keni mundësi të ndihmoni me vlera monetare, mjafton edhe një shpërndarje e rastit të Danielit në rrjetet tona sociale, sepse mund të ndihmoni shumë njerëz ta mësojnë këtë rast, aq më shumë mund të ndihmojmë për të përmirësuar jetën Danielit dhe familjes së tij. Ju lutem, reagoni siç keni bërë për çdo rast që kemi transmetuar në BOOM. Përpara se të ndajemi, do të ndjekim një përmbledhje me momentet më pikante të javës të transmetuara në BOOM. Duke ju uruar një fundjavë sa më të këndshme, ne do të rishihemi të hënën mbrëmë në orën 19:00. Kalofshi sa më bukur, natë mirë. Unë jam as bikase në Kanundisha, kandidoj për bashkinë Gëlsyr, u bëj thirrje që të më votojnë, kupton, se do gjen zgjidhje. U dal të kancer më në grykët. Hajde mua edhe gjen zgjidhje për çdo gjë. Unë zbëj fëmijë. Ata që zbëjnë familjen, neve të nxjerrim ligj që se do bëjmë kryetar bashkisë dhe të tatuajmë. E bëj pa ndëgjegje. Të ushqejmë ata që të pjellin.
Po për burrat që e dredhin grave, që asë që ideju jepti? Nuk du të pësh mardhënë bashkëtore. Për ja që e bëj? Zgjidhja është kjo që mirë bëjnë, që e dredhin edhe burrat, gratë dhe gratë burrave. Por e Gjigji, po si shumë i konsumuar dukesh. Mos shkon me femra ti? Zgjidhje mirë është, kupton. Edhe ka në atë smundjen e seksit në kokë. I ka zë smundja, se ku zë smundja nuk shohet, vetëm me të bërë atë problem. E me trathi, kupton, e fshirë aty. U dalë të kanceri më në grykët, edhe vdekshin të kërnesër. E, kanë halë njerëzit e... S'pari ju kërkoj shumë djes për vërnesër. Jam i se në erë. Për si objektive, kështu që... Na kishë marë mali të shikoni. Po mirë, papunje? Është e pa imaginushme, por është e vërtet. Infermierët rankohen. Rankohen bas të testimit. Po që kemi në i laf, në i të tjetu, në një habera? Më ka ndodhur dhe mua në të raste që thonë do të dëshiroja ta konsideroja këtë gjë, po s'di ku të shkoj. Qarë, që bëjmë? Asë nëse di. Asë njës në bëjmë. Qarë. Ju falenderoj shumë për durimin, thash nuk do zgjata, më duke të zgjata. Falenderoj për më në hajde prapë. Do bëni si do bëni, do e kaloni dhe këtë si që kërë nga luar dhe shumë tjera. Na ke knajsot, ma fshat ligat. Hajde për hajri qoftë sot i shpis. Erë mbiemër kam pasur. Ndryshoje mbiemër dhe një herë tjetër ti mos e ke pasur karagjozi ti. O mi fty, karagjoz mos je ti. Ju ti lutem sa është ora? Gjurë tre. Tu. Jam të kam të reklamës me ty që. Si dhe si dhe. Ti kërkon tallesh. Si të reklamës të Shqipërisë. Jo, jo. Më rënd rrufeja gjithë jam dalë në jemi fjalë të tua. Pse ky parlament është në këmbë? Pse këta i rrin atje? Aq më prishin një ëndër të bukur atë. Në pjesën e dytë të emisionit do ndroj vendet sepse pra, jeni shumë afër. Tek zyra e ministrit të brendshëm. Po shihemi me çfarë bëre, çove kastriot miftaren nëse kishe merak se mos të bëje gjë, çfarë ti bën? Të pres gjon me grisham. Ke kaluar një nat me Edirama nga mbrëmja e ngjesh. Mos e ke kaluar ti se je shumë i shëndosh. Po unë si jam nëse më fut dorë të ngjih. Ju nuk kuptoni një gjë. Edirama unë si jam i LGBTI-s, kujdes. Mos pa vini fort veshin në burrat. Bëj dua më do mua. A po të kalesh atë fun? Po nuk jemi në studio po pra, që meshkujt i thonë njëri tjetrit ti më do mua o të dua ty. Pa. Um. Pa. Pa. Um. Pa. Pa. Um. Pa. Ka akuzoni. Çikos jam tort akuzon shumë njerëz. Do, duro tani se po duhet bërtas një oktav më shumë që të dëgjoni. Urdhëro zonjush e bukur. Kjo nuk është as komedi, nuk është as dramë dhe nuk është as tragjedi në një farë mënyre, do me thëmë, po sigurisht është skenë. Ashtu, fort bukur, zonjë se ndërruar. Edi Rama nuk ka nevojt bëjt dialoga as të kryej debat publik. Sy shkruar e mes hollë, që rendë pas abetare sa dha modit. Rama ka një qeverisje për i ka paku puseta. Ju lutem të mos javinire, nga trojt nga në njëherë kështu. Unë nuk habitojmë që kemi kaq vite në opozit dhe vetëm e gjë që vendosemi përballë është që kërkojnë që opozita është përgjegjëse për qeverisje. Po çka ngjarë, moj lajde? Çka ngjarë, moj motër? Jemi në kufit të depresionit politik dhe ekonomik. Pse bën kështu, moj motër? Pse bën kështu? Ju siguroj që këtë betejë po e bëjmë për shqiptarët. Jemi që jemi, pim nga një kafe. Reforma e drejtësi është unike. Ti nuk beson? Jo. Nuk beson, ha? I kemi bërë me përpikmëri të gjitha detyrat e shtëpisë. Edhe me bast. Do ta humbësh. Ditën kur një vend tjetër do ta fusin kushtetut operacionin ndërkombëtar të monitorimit, më lajmëroni. Do jetë një ditë shumë e gëzuar për mua. Po kjo çfati? Çe ka gjithë ta ngrëdhikë? Por përpara pyetjeve, unë dua që ambasadori të më dorëzojë zyrtarisht. Po mirë, çka këtu për të zbardhur dhëmbët? Raportin. Faleminderit edhe të gjithë medjave. Procesi i paqes mes nesh po ecën. Dhe mos punni dy begun në Kazan. E vërtet, Kazani po zjen. Edhe pavarësisht se si do të ecin procesat e tjera paqeje në rajon edhe në botë, një gjë është e sigurt që procesi ynë i paqes do të mbyllet me sukses spektakolar. Je shritur mendja Karagjozit. Raporti e konsideron Shqipërinë rast shëmbullor dhe transformimi i sistemit drejtësisë. Ti jet me gjithmend që ka një damar nga Skënderbeu?
E, një minut, 38 firma, zgjohuni. Hilo, një djalë të kërkon. Zgjohuni të nderuar kolegë socialist. Oh, pa. Kje dhe ca këtu tjerë, hiqe dhe këta, këta në tarë rezervat tuet. Të dhëmë shumë? Nëse do të flasim seriosisht, se është një ditë serioze, mendoj sot. Duhet t'jemi sa më gjithë përfshirës, qoftë me ministra që janë prapa te, qoftë me parlamentarët që janë këtu dhe të bëjmë një debat. Sa më konstruktiv. Regjistro emrin, thash se do të vi kod do të jap. Jepe, mos e maje për vete. Do të jap. Se na shkatrohen fare. Konkrete në funksionim. Shkolla evropiana, bisfidat e gjithëpërfshirja në realizimin e reformeve, si dhe informimin korrekt, një demokraci e konsoliduar është një mirë strukturim procedural, ndarje të kompetencave dhe raport ndër institucional. Të paraqet për shqyrtim bashkimit evropian, e cila edhe që janë të vlerë, që nuk janë të vlerësuar në misionin e tyre. Për këtë brezë dhe breza që do vinë pas neje, çfarë do të jetë përkatësia e tyre politike, po që kusur ka mund të merrem akoma me kusuret, që kusur ka mund të merrem me një lloj bindje që unë ose jam me këtë palë, ose jam me atë palë. Po a e kuptoni ju që akoma ka fshatra në Shqipëri të cilët duan tre gjëra elementare, duan ujë, duan bukë, duan drita, duan infrastrukturë. Duan tre gjëra elementare, duan ujë, duan bukë, duan drita, duan infrastrukturë. Katër. Dhe nuk i jep këtij vendi një shëndetësi e cila e meriton vendi dhe është komplet shëndetësia deri tani, patjetër ka qenë. Ju falenderit.